Lëvizja Socialiste për Integrim është duke prezentuar programin e saj për zgjedhjet e 25 prillit, program të cilin sipas kryetares Kryemadhi, nëse vinë në qeveri do ta zbatojnë në 5 muajt e para. Ndër prioritetet e programit të LSI-s ishte edhe garancia 1000 dollar për të sapolindurit. Sipas Kryemadhit, kjo garanci synon të mbështesë të rinjtë që në lindjen e tyre dhe deri kur të vendosin të krijojnë familje. Sipas të largimeve masive, sot ka më pak shqiptarë që jetojnë në territorin e Shqipërisë, mosha jon mesatare po rritet dhe kuptohet tregu i punës nuk përfundizohet me energji të reja që nesër do të ishin dhe konsumator, shpenzues dhe ata që do të gjeneronin ekonomin. Si pasoj, i gjithë programi ynë është ndërtuar po themi në tre aspekte kryesore, atë të sigurimit të një arsimit cilësor, i cili do t'i mbante të rinjt në Shqipëri, atë të ofrimit të vendeve të mirë paguara të punës me qëllim edhe për të ulur koston e jetesës dhe në të njëjtën kohë për të rritur standardin e saj, dhe nga ana tjetër një mbështetje drejt për drejt për familjen, në mënyrë që të nxitet krijimi i familjeve të reja dhe të frenohet largimi i tyre nga vendi. Një nga propozimet cilat nuk u përmendën shumë është ai që përmendi kryetarja në fillim të kësaj tryeze, që është programi nga bebja në bebe. Ne kemi menduar këtë si një nismë e cila do të stimulonte krijimin e familjeve të reja me sigurinë që e ardhmja e fëmijëve të tyre nesër do të ishte e sigurt. Kjo duke marrë në konsiderat se në momentin e lindjes së një fëmije, një shumë prej 1000 eurosh do të depozitohet në një llogari bankare në emër të këtij fëmije, e cila do të ketë mundësi të tërhiqet nesër kur ky fëmijë të riprodhoj veten, ku ka dhe një mas maturimi e cila arrin rreth 25.000 euro. Pra për të ripërmbledhur në të gjithë programin ton me disa shtylla kryesore, arsimi, punësimi dhe më pas mbështetja familjeve të reja, realizohet ajo që është edhe qëllimi ynë kryesor si forcë politike, mbajtja e shqiptarëve në Shqipëri me qëllim kthyerjen e Shqipërisë në shtëpinë tonë të përbashkët.